Të dashurmish për shëndetje, mirë se keni ardhur në studio e jeni me mua sot në studio psikologe Enertila Bekteshi. E dashurmish se vjen. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të të kem në një bisedë për të gjithë ata që ju kanë ndjekur, ndoshta kanë rezervuar pak kohë për të lexuar nga këndvështrimi juaj për sa i përket temave delikate në psikologji, por do doja që këtë bisedë ta kishim për teja sa i që ju shfaqeni në brendësi të shpirtit tuaj. Kush është Enertila përballë pasqyrës kur i duhet që të pyesi veten se kush jam unë? Të falenderoj për ftesën edhe për tematikën. Në fakt nuk isha e përgatitur për këtë bisedë, jam e prekur dhe do doja ta nisja me veten time për të thënë atë që ndoshta nuk është në dukje. Jam një Enertila shumë e thjeshtë që ndoshta mendimet e para kur shoh veten në pasqyrë i kam për familjen, pikën më të rëndësishme të time. Pjesa tjetër pastaj është e lidhur me dëshirat edhe me aktivitetin tim të ditës. Nëse do ta konsideronim këtë bisedë si një rrëfim nga shpirti, a mund të shkojmë tek fëmijëria juaj se si ka qenë ajo? Do doja të thoja që gjithmonë ndrajme ka qenë që unë të isha një psikologe e suksesshme, një psikologe që të vinte në ndihmë dhe të shërbente të gjitha nevojave që kanë njerëzit. Kjo e parë në aspektin e jashtëm, pa njohur mirë profesionin. Kam qenë një fëmijë që kam dashur gjithmonë të jem i dukshëm, të evidentohesha. Një fëmijë aktiv, një fëmijë që i vendosur. Edhe kjo më ka ndihmuar shumë në gjërat e mia që kam bërë gjatë jetës. I dashur, social, por ndoshta edhe ndonjëherë më tepër se ç'është dashur. Ndoshta kam pasur një fëmijëri që më ka ndihmuar në hapat për të formuar ndoshta edhe karakterin tim edhe pjesën time të gjërave në vazhdimsi. Enertila, vitet kaluan dhe ju u bët nën, po përpara se të bëheshit nën, rat në dashuri. Si ishin këto emocionet e para? Me dje, unë të falenderoj shumë për të gjithë bisedën, po që në kërka vërtet shumë surprizuese për mua. Të them të vërtetën, unë nuk kam pasur shumë eksperienca dashurie në jetë. Është bashkëshorti im të cilin e kam njohur në moshën 19 vjeçare. Kam rënë në dashuri me të për shumë arsye. Një ndër to ka qenë edhe se ai ka qenë shumë person i qetë, ka qenë ndoshta e kundërta ime që më ka tërhequr. Vitet kanë kaluar dhe dashuria ka treguar që ne jemi bashkë, pavarësisht të vështirësive që kemi kaluar bashkë. Tashmë jemi 17 vite bashkë dhe kemi një familje të mirë për cilën unë jam shumë krenare. Edhe kjo vjen ndoshta edhe nga dashuria dhe nga gjithë përkushtimi që kemi dhënë. Sigurisht, e thonë kështu mund të duket bukur, po kemi pasur edhe neve vështirësi tona, si dy të rinj që u është dashur për të krijuar familjen edhe të gjitha, për të plotësuar nevojat e një familje. Ka qenë dashuria ime, ka qenë shumë e bukur, sepse ka qenë edhe paralelisht me formimin tim, edhe paralelisht edhe me mosnjohjen, jam shumë emocionuar, edhe me mosnjohjen e një familje të vërtet për ta mbajtur, për ta krijuar në vazhdimsi. Që të bësh nën në një moshë të re kur unë jam bër, është shumë e vështirë dhe pastaj vetë vazhdosh edhe studimet, edhe karrierën, edhe shumë gjëra tjera që unë i kam bër paralelisht me to që ka qenë shumë e vështirë. Tani që gjërat dhe koha ka kaluar, cilin mban si momentin tënd më të vështirë në kujtesë? Që të është dashur kohë për të arrimar veten, të gjithë kanë ulje dhe ngritje në jetë. Po, shtatzënia ime e parë ka qenë e vështirë, për shkak të gjendjestimeve shëndetësore, nuk e kam përjetuar mirë nga ana shëndetësore. Këtë do të thosha dhe do të thosha bërja e në momentin kur jam bërë nën për herë të parë, veç vështirësive tjera ekonomike, vështirësive
shoqërore që kisha, kisha edhe pjesën e shëndetit, i cili më më vështirësoi. Pastaj pjesa tjetër ka qenë relativisht në crown team për të ndihmuar, për të favorizuar, për të ecur përpara. Cilët kanë qenë njerëzit që të kanë qëndruar më pranë, edhe që kanë qenë aty për ty në çdo moment? Mami im ka qenë gjithmonë pranë meje. Ka qenë mami, e cila më ka ndihmuar shumë në çfarëdo lloj gjëje, qoftë edhe në marrëdhëniet e mia me Ardianin, në momentet më të vështira kur i kem pasur ato vështirësitë që mund të ketë një çift. Pastaj e kujtoj shpesh kur bieshi mamin që më duhet talia me vajzën e vogël dhe të endesh apo të vrapoja drejt shkollave të cilat nuk i kisha përfunduar ende. Mami më ka ndihmuar që të mbaroj shkollën e lartë, që të mbaroj masterin, që të mbaroj doktoraturën, kështu që pastaj kanë qenë edhe të gjithë të tjerët grup të cilët më kanë ndihmuar nga pjesa financiare, nga pjesa mbështetëse morale për qenë kjo që jam sot. Mami, si të gjitha nënat. E nërësila, kush është superfuqia jote dhe superdobësia jote? Po do ta egzageroj apo tosha familja. Unë jam shumë e lidhur me ta, kështu që besoj se tashmë kënd vështrimi ka kaluar tek vajzat. Të dyja, njëra mund të them që më jep superfuqinë, tjetra më jep dobësinë, kështu që në mëngjes kur zgjohem, mendoj angazhimin edhe pjesën e curisë së ditës për familjen, kështu që fuqia ime do të thosha prap i bie prap familjes. A ka momente që je penduar për disa gjëra që mund t'i kesh bërë në jetë? Po. Cilat janë ato? Të doja ndoshta pak më tepër kohë për t'i kushtuar vetes. Ndoshta krimi familjes mund vinte në një moment tjetër. Që bie poshtë me atë që sa me po thash. Me mitin atë sa po thonë. Por ndonjëherë njeriu kupton që ka marrë risje shumë të mëdha, të cilat mua për fat mirë më kanë dalë suksesshëm, por ndonjëherë mendoj që mund të kishin dalë edhe ndryshe. Nuk besoj se i kam aq të fuqishme ato pendesat në jetë. Thjesht ndoshta një moment tjetër mund të kisha filluar për të bërë familje. E nërtila njerëzit janë produkti fatit apo i punës? Unë do të thosha që puna është shumë e rëndësishme për të sjellë rreth vetes ndoshta edhe fatin, sepse nuk mund të krijosh hamendësi për të pritur diçka të rastësishme. Mund të them që janë të dyja shumë të lidhura, por rëndësi më tepër do të jepja punës. Inertila, a ka Zot në tokë? Unë besoj që ka. Kështu që për nuk do doja që të induktoja tek njerëzit e tjerë. Unë i besoj Zotit, unë i besoj fatit, unë i besoj mirësive. Kështu që mundohem që të jem sa më pozitive, sa më e mirë, sepse besoj në rrethin vicioz që gjërat mund të kthehen mbrapsht edhe të kthehen keq ndonjëherë. Çfarë shije do të marrë jeta nëse do të ishte frut? Për mua do të merrte shijen e një portokalleje. Sepse unë e kam shkruar edhe diku që bota është portokalle, rrotullohet, ka një ngjyrë të portokallit që të josh, është një ngjyrë dominuese, dhe ndonjëherë portokalli nuk është gjithmonë i ëmbël, kështu që mund të ketë shije të ndryshme. Do të thosha që bota është portokalle. E nërtila i thua shpesh vetes bravo? Kënaqem me arritjet e mia, kënaqem kur shoh vajzat që kanë ambicjet e tyre. I them bravo për pjesën e familjes që jam munduar ta mbaj fort. Për pjesën tjetër pastaj kam edhe kritika edhe edhe pak kënaqësi, të cilat më bëjnë të reflektoj ose të bëjmë më e fort ose të reagoj në një lloj mënyre tjetër. Ka momente që i them, ka momente që tërhiqem. Kur e keni kuptuar vlerën e lekut? Vlerën e lekut ja kam njohur për fat mirë shumë herët, sepse vi nga një familje shumë punëtore, të cilët kanë pasur mundësin për të punuar dhe për të zhvilluar gjatë viteve të demokracisë. Kam parë tek ata, të prindrit e mi, kam parë modelin më të mirë
të njerëzve punëtor që me punë arrinin shumë. Mm-hmm. Dhe të ardhurat ishin goxhatë mira për atë mm-hmm. kohë dhe kuptoja që duke punuar mund të fitosh. Dhe duke ditur sakrificat, mundimet edhe përfitimet, kuptoja edhe vlerën edhe rëndësinë e lekut që edhe sot e kësaj dite e kuptoj se si mund ta fitosh vetëm me punë dhe me ndershmëri. A je rritur gjithmonë me moshë? Nuk mendoj, sepse mund ta kthej përsëri te familja, bashkëshortin e kam relativisht me një diferencë të madhe, ne jemi 14 vite me diferencë. Edhe nuk e kam pasur problem këtë gjë. Mhm. Kjo do të thotë edhe që un nuk jam rritur me moshë. Edhe fakti që un jam martuar herët nuk është se mm-hmm. kam pritur moshën për gjërat. Ndoshta pjesa e shkollimit ka ardhur mbashdimësi të moshës, vetëm kjo gjë që nuk kam lënë asnjë vit më angët ose mm-hmm. vetëm mosha ime është rritur vetëm në shkollë. Pjesën tjetër pastaj e kam pasur shumë të çrregullt. E ndër cilat si është e veshur dashuria? Dashuria ka veshur një pelerin të çuditshme, të pakuptueshme, por që herë të bën të ndihesh mirë. Ka momente që kur e heq, ndihesh keq, mm-hmm. edhe gjithsesi ka momente që të ma ngrot. Është një që shumë e bukur, por edhe dëmshme, njëkohësisht. Mm-hmm. Kështu që në momentin, unë them që në momentin që jam në dashuri, që jam në mirësi, thjesht duhet shijuar. A ke vendosur shpesh veten në rolin e nënës dhe për çfarë? Unë e vendos shpesh. Unë e vendos shpesh, ndoshta edhe është shumë e gabuar. Mm-hmm. Edhe në punën time ndonjëherë dal jashtë kornizave e bëj rolin më tepër se sa duhet, ndoshta me një fëmijë kaloj në mëmësi ndoshta. Kjo ndoshta për faktin që edhe jam nën. Mendoj ndoshta për tej gjërave, qoftë edhe një fëmijë që kalon rrugë e ndjej, kam ndjeshmëri shumë të lartë. Kjo ndoshta është e gabuar, po e bëj shpesh. Cili është personi që e keni urryer më shumë dhe s'keni pasur mundësi t'ia thoni? Në fakt, dy janë. Mm-hmm. Dy? Dy janë, po, janë dy. Mm-hmm. Dhe nuk më ka ndodhur kur që të kem njerëz armiq, apo njerëz që u urrej. Mm-hmm. Por janë dy që le të jenë aty, se nuk më bëjnë asnjë gjë në fakt. Ti jesh psikologi në Shqipëri, do të thotë që? Do të thotë një sfidë e madhe. Pse? Është një sfidë që të vendosë për palë shumë vështirësive. Nuk e kisha menduar kur që do të ishte kjo lloj sfide. Me gjitha të vendosë në paragjykime, të vendosë në vështirësi besueshmërie. Mm-hmm. Nuk e kisha menduar kur që do gjendesha në këtë lloj situate. Ndoshta e kanë të gjitha profesionet vështirësinë e tyre. Thjesht fakti i mosbesimit ndonjëherë edhe i paragjykimit profesionit, ma thjesht fakti mm-hmm. dhe thjesht vetëm ky fakt më mërzit. Pastaj pjesa tjetër është shumë e këndshme të jesh njëri besuar, të jesh zemër hapur për dikë, të jesh mikpritës për dikë që të rrëfej jetën apo mm-hmm. apo emocionet e tua është një gjë shumë e këndshme. Çfarë do doje të ndryshoje nga jeta jote dhe një gjë që do e mbaje përgjithmonë atë? Nuk do doja të ndryshoja asnjë gjë. Madje do doja të kisha edhe ata dy armiqt. Mm-hmm. Dhe e fundit, një mesazh për të gjitha ata të rinj të cilët duan të ndjekin hapat tuaja. Të besojnë ke vetja, të këmbgulin dhe të mos heqin dorë kurrë nga ëndrat e tyre. Unë të falenderoj shumë që të kisha në këtë bisedë. Më emocionove pa fund, nuk e prisja një bisedë kaq të ngrohtë.